Përshëndetje, përshëndetje. Ja ku jemi këtu me parashikimin e datës 19, data 19 tetor të 2025-ës. Dita e fundit e javës, që do të thotë ditë e diel, ku për juve ka një simbolikë shumë të madhe dita e diel, ku disa gjëra mund të ndikohen. Kemi dy aspekte fantastike, kjo data 19, ku na ndihmon për të rregulluar, stabilizuar, mundësuar në lidhje me punën, në lidhje me karrierën, dhe parapregatitore që bëhen shtun diel, ku bëni plane, ku planet janë të realizueshme për javën që vjen, por përfitojnë shumë. Kemi dy trekëndësha që na ndihmon shumë, kemi diellin që ka të bëjë shumë me Plutonin, ku bën një kënd që do të thotë drejtësi, do të thotë mundësi, do të thotë dhe blerje nëse keni mundësinë. Janë tre.